Është një vetur ikon. Një vetur që kushdo që e sheh e din se në pronsin e kujt ka qenë. Lidhja shpirtërore e kësaj veture të viteve të 90-ta me pronarin e saj ka qenë e veçantë, për shkak që gjatë gjithë jetës së tij, ai nuk hoqi dorë as edhe një moment nga ajo. Tashmë po besoj e dini, makinën që po e shohim e ka vozitur legjenda e humorit shqiptar, Indjeri Rasim Thaçi Cima. Edhe përkundër kësaj gjendje të veturës, asnjëherë nuk i shkoi në mendje që ta braktiste atë. Unë jam pronari i dytë, një shok, nuk e di një farë tipi, e ka ble licencë për Renault, po licencë e ka posë Slovenia, edhe ma ka shqit muhe. Pe ati momenti, unë me këto natë e ditë, ma shumë kumnejt me to se me grunë. Maria i ka treguar edhe një moment kur kjo vetur i kishte shpëtuar jetën. Në një farë mënyre kjo ma ka pështu mu jetën. Me këto veti 4 dhe me familje jemi ikë në Macedoni, do më thonë. Edhe 4 netë kum nejtë në to, mrena që atu. Do më thonë, edhe kum pështu gjallë, do më thonë, t'ju falendru, t'i renus, t'i i dashurim. Pra ndej, kjo ma ka pështu jetën e tash, unë me gju, pra ndje e kom obligim edhe në këti mja zgjot jetën. Tu falendru automitës edhe Renaults. Vish një e di që nashti nuk e knina nuk e kumë këshur bashkë mirë, vish maqinën ja kumë këshur shumë. Dhe më thonë, filterin e ullës e ato tira. Knina kumë pritu edhe me lo, me shpërlo, a nej. Ani pse nga ona mekanike, pra në motor, ka qenë në gjendje të mirë, por nga dukja nuk mund ta themi të njëjtën gjë. Duke marrë parasysh këtë, përfaqësuesi Renault në Kosovë, kompania Automita mori përgjegjësinë që kjo veturë të marrë një pamje tjetër. Por si erdhi deri tek bashkëpunimi me Automitën dhe ai ishte gati që të ishte dorë nga vetura e vjetruar? Lerimi Automita, ku më pasën ato qysh më të njifemi, edhe ajmë pa thonë, Rasim tha ti e meriton me ta restauru e rënu, se me të vërtit i ke nejten shumë besnik, me të vërtit unë nuk e kumë nërru kur. Kështu që ku ti rish besnik, dikuj duhet edhe me shpërblyve. E më pa të dojë din, tha, se me të vërtit më thotë drejt unë e pa ta posë menjen me gju kretë, si vjetë edhe një, dy, mujë, tre se u kalbë. Bili shumë ere kumë gju vetë, se mëra, onë shky lëmë është. E të falendru Renaults dhe Automitës, kë komuri për trim, tha, me gju jo, tha, po kena me tabon si nuse. Edhe ki me hi dhonër edhe njëherë. Unë, thash, kur tha me hi dhonër, jo, tha, kjerë, na, mnesë. E kështu që kom emocioni, me të vërtit se, thash, nuk e di sa kom e zgodhve që, dhej sa ta rrugullojnë, une, kom e nejtë nejtë, dhe se shumë, ju më kohë i dashuru më kitë kërë. Pasi që gjendja e veturës nuk ishte as pak e mirë, një punë e madhe po e priste ekipin Automitës. Si e vlerësojnë ata gjendjen e veturës dhe si do shkoj e gjithë procedura, na tregoi Fatmiri nga Automita. Gjendja e veturës të mërishtit tonë, Cimës, është shumë e keqe, shumë është e keqe, na duhet shumë punë, përveç punës na kemi përgjithë si veturë, edhe që është një vetur e vjetër, t'i këtë 30 vjeqare, shumë njerës ka nostalgji. Faza parë, si fillim, është demontimi veturës, ka me konë demontim, të të një demontim me kujdes të veçantë, për ashtu që vetura është e vjetër, pjesë plastike, shumitë në rastëve kanë hu fleksibilitetin. Pas që ta bojmë demontimin e veturës, atëherë bashkarisht me kolegë, edhe
pjesën për gjecë tjetër, do t'ulemi edhe ta shumë çka mujna me restauru, me rujt, do më thonë fokusion me rujt originalitetin, edhe pjesë që dujen dhe të mos dëshme për mundur. Ashtu siç e spjegoi Fatmiri, faza e parë e renovimit të saj ishte vlerësimi i veturës dhe demontimi. Gjatë një periudhe disa mujore, pun intenzive nga automita, gjërat ndryshuan shumë. Ndryshuan shumë sepse kjo vetur, më 26 mars të vitit 2021, mbeti pa pronarin e saj, pa legjendën e humorit shqiptar, Rasim Thaçi Cima. Përkundër kësaj humbje që e pësoi humori dhe i mbar populli shqiptar, automita vazhdoi punën që veturën ta përfundoi në mënyrën më të mirë të mundshme. Por kësaj radhe, qelësat e dorëzuar nga Indjeri Cima u pranuan nga djali i tij, Artani. Ky i fundit nën emocione spjegon të lidhshmërinë që Indjeri kishte me veturën, e po ashtu rrëfen edhe dëshirën që këto qelësa t'i pranonte babai i tij, tashmë Indjer. Atë razgjëm falënderit shumë, dhe me thonë veturën për shë, jëmë te për pa fjallë, sinqeresht, më falëndere juve automitën që keni bërë një punë të shkëllqyshme, do shta ma mirë si kur t'i shkonë bavi këto për me marë veturën, mirë po deshi fati që kështu t'ishte, dhe me thonë emër të familjes Thaçi, sinqeresht, ju falëndere shumë për një punë te për të mirë, do shta dhe jo keni me shtu diçka. Arkan, ne kemi nisë me shumë pasion këtë punë me Cimën, me shumë emocion për dorëzojmë, po e dim që një simbol i Cimës, e Cima dhe me do një legjende Kosovës, do jeton me juve dhe shumë gjatë, edhe s'pa ku tash është një gjendje shumë mirë që ju mundi me pas, me vazhdu me kriju me morje me to, si që shikin një pas shumë tjera dhe sa ka ndrua jetë. Falënderi shumë edhe njëre, që na keni dhonë në Cimë, po jam pak emocional, po tash e tutik edhe unë më vjen mirë kërë shokët këtë vetur që kemi pas, s'pa ku një kontribut vogël në familjën. Renaulli është sigur antari i familjes tonë, për gjatë kësaj kohë sa, do të thonë, është ka në renovim, thjesht e kena ndihmë mungesën e tij shumë. Normalisht më e mira kishme qenë sikur babi të ishte prezent këtu, do të thonë për me në këtë dorëzim me qenë ai prezent, mirë po ja që fati kështu ka qenë edhe, dhe jam shumë i lumtur, shumë i gëzuar. Një farë forme, po më doko sikur me u rikthy edhe babi. Po thëmë kështu në tojza, kena shumë kujtimet mira me këtë vetur. Dhe me thonë, qysh edhe ka cek babi, dhe me thonë, është thjesht prej para luftës, dhe me thonë edhe në luftë, edhe pas luftës, dhe me thonë, pjesë e jona, dhe do t'jetë gjithmonë pjesë e jona. Sinqeresht, pa me që të thonë flasin vetë, po e shenë edhe vetë vetura ka qenë gogja e dëmtume, që të thonë neve e korodume, tani mom pas një punë të shkëllqyshme edhe prej mekanikëve të automitës, po vreje dhe më thonë që kjerë është sigur me dalë sot prej fabrikës, jam tepër i edhe jo emocionum se pra po thëmë kena shumë kujtimet mira, kështu që nështë edhe i shkonë mirë me hapë, me këshiko dhe pak mrena se
e di që edhe shikus, do me thonë, me zi se kanë prit paka shumë, se qatë ndodhë me këtë transformirë ma mirë me qujtë, i po hi dhe brenda se me zi s'po presë, se s'po ma... Nuk... Tepër bugur, pastër, i lymë, i regullumë, si është prapë po thëmë, sikur me dalë sëtë prej fabrikës, një punë të e për e mirët. A vëdhen, këtë është jem pa komend, si që është të e për me. Kome përdojrë, një ca ka përdojrë babi, kjo nuk do të më lanë garashë, si është do të më përdojrë. është një farë ikonë edhe e qytetit. Se kushdo që e ka po edhe në qytet e ka ndi që është një farë formë rasimsa që i cima. Tash një farë forme na duhet me i trashëgu sërën. E si do mos këtë veturë, prej një njerit madhë besëm. Tash më kjo Renault e vitit 1990 ka marrë një pamje krejt tjetër. Një pamje që i ndjerit cima gjithmonë e ka dashur. Krejt kjo, falë punës së mrekullueshme të automitës. Tashmë vetura do tjetë në pronsinë e Artanit, i cili me përkushtim dhe përkujdesje maksimale, do të ruaj me dashurin më të madhe, në të njëjtën mënyrë si baba i ti dhe legjenda humorit shqiptar, Rasim Thaçi Cima.